është një mëngjes fundjavë në pikën turistike të Shirokës, nga ku ky grup fotografësh të jetës së egër po nisen me vark në një ekspeditë fotografike në liçenin e Shkodrës, më i malli në Ballkan. Periudha gjatë pandemisë dhe masat kufizuese kanë nxitur muajt e fundit shumë të ri që t'i drejtohen natyrës duke eksploruar vende dhe bukurinë natyrore thuajse të pashkelura. Edhe këta fotografë u bashkuan gjatë periudhës së pandemisë me pasionin e tyre për fotografinë dhe natyrën. Jetmir Torshani punon si menaxher projektesh dhe pedagog në Universitetin e New Yorkut në Amerikë dhe ishte ideja e tij për të krijuar këtë grup fotografësh të jetës së egër. Koncepti Wild Europe ka kanë një bromim i disa vitshëm faktikisht. Kote fundit ka filluar të konkretizohet me projekte, ideja e këtij grup sot edhe qenër tashmë është me bashku të gjithë fotografët e jetës egër në një komunitet fotografsh me të cilët promovojnë fotografinë e jetës egër, por po tjetër mbrojtjen e botës egër dhe habitatet gjithashtu. Liçeni i Shkodrës me larmin dhe biodiversitetin e tij është një mundësi e mirë eksplorimi në të katër stinët për fotografët e jetës së egër. Pedagog në Universitetin Mesjetar të Tiranës, Ilir Hebovia, thotë se tashmë fotografimi është bërë pjesë e jetës së tyre të përjavshme. Jetmiri, që është edhe drejtuesi Wild Europe, është shpirti i grupit në fakt. Secili prej nesh ka postuar her pas here fotografi të, por prej rreth një viti, kjo është kthyer në një përveç pasionit është kthyer në një fokus për diç të përjavshëm të grupit për të rritë cilësinë e fotografisë, por që rritë edhe dëshirën për të thedhur më shumë jo vetëm në ato çfarë ne kemi bërë në mënyrë rastësore, por për ta kthyer në një subjekt permanent të përhershëm zhvillimin e fotografisë botës së egër në Shkodër. Fotografimi i shpendëve në liçenin e Shkodrës kërkon durim dhe përqendrim, pasi shpendët janë për herë në fluturim. Fotografët e jetës së egër arrin të dallojnë llojet e shpendëve dhe tiparet e tyre, ndërkohë që vëmendja përqendrohet gjithnjë në kërkim të shpendëve të rrallë. Shqipëria është pjesë e mesdheut, që do të thotë është një vend shumë i pasur me shpendë, me kafsh, ka shumë diell, ka katër sezone, shpendë për shembull migrator janë shumë të pranishëm në sezonet të ndryshme. Në liçenin e Shkodrës ku jena, në bazë të librit Liçeni i Shkodrës i profesor Lores, ekzistojnë rreth 283 lloje. Unë vetë bashkë me miqtë mi që fotografojmë të shpesh, kemi fotografuar rreth 100 lloje tashmë dhe ambicia jonë po atjetër është me fotografu edhe të tjerat. Jetmiri thotë se dëshira për të sjellë jetën e egër përmes fotografisë është një mënyrë emocionale e promovimit të saj dhe se gjithmonë ka hapësirë për zëra të ri që ashtu si ata mbrojnë jetën e egër bashkë me natyrën. Grupi fotografëve që drejton Jetmiri po përgatitet për një takim që do të zhvillohet në fillim të muajit korrik me shumë fotografë të jetës së egër nga Europa, të cilët do të vinë në Shkodër për fotografuar, por edhe për të bashkuar artistikisht zërat përmes fotografisë në mbrojtje të jetës së egër edhe në Shqipëri. Wild Europe është një koncept i ri, ndoshta i nxitur për shkak të disa faktorëve të ndoshta pandemia ose faktorë të tjerë, por pasioni për fotografinë është i hershëm i gjithë anëtarëve të grupit. Që ndodhë sot në pse jena fokusu ka shumë të fotografia e botës egrë. Ekzistojnë shumë dhana në Shqipëri, sidomos për biodiversitetin, për faunën, për tregus, por nuk ekzistojnë të dhana fotografike të kësaj. Pra ne do na me bashku atë pjesën e shkruar, teorinë e studiusve, me fotografinë cilësore artistike të këtyre subjekteve. Të gjithë llojeve të shpendëve kryesisht objektivi jonë kryesor i liçenit Shkodrës. Në jetën e përditshme, thot Iliri, çdo kush është një vëzhgues i thjeshtë, por kur i futesh pasionit të fotografisë, kupton se sa shumë ngjyra dhe larmi ka jeta e egër e liçenit të Shkodrës dhe sa e rëndësishme është që ajo të promovohet, por edhe të ruhet nga të gjithë. Për zërin e Amerikës, nga liçeni i Shkodrës, Pëllum Sulo.